Ishte dashur rikthyem në studio me mësafirin e parë për ditën e sotme. Me mua është Lek Zhirka, drejtor ekzekutiv i organizatës Bone Vet. Mirë më ngjesi Lek, mirë se erdhe. Mirë ngjesi shpresa, faleminderit për ftesën. Lek, udhëtu prej Gjakovës, si kalove rrugës? Mirë. Ke ftoft? Keni ditë ftoft sot me ngrica, po arritë më ardhën pështim. Normalisht se ja ka vlejtë, se du të flasim për organizatën Bone Vet. Cili është synimi organizatës, çfarë bën konkretisht organizata Bone Vet? Po, organizata Bone Vet, lejoni fillimisht që ceki që është hapën vitin 2015 për publikun, më nëndë shkurt. Qëllimi është shumë specifik e organizatës tonë, është një organizatë cila miret me trit, mirë po edhe triturit në Kosovë, është Lloyd Makerspace, një hapësirë ku ndërtohen gjana, ndërtohen prototipe, edukohen gjenerata të reja, teknologji që shkollat tona fatkeqësisht nuk i adresojnë, dhe miret me secilin individ që ta shpalosin talentin e atyre dhe ta krijojnë në realitet. Do të thonë moto jonë është gjithçka që mund ta imagjinosh edhe mund ta realizosh. Çfarë nënkupton e hapur për publikun? Po, nënkupton që para fillimit, domethënë, të hapjes një makerspace-it, ne kemi punu me një pilot projekt, normalisht nuk kemi shku me traditën e zakonshme të kopimit një ideve dhe vetëm hajde të hapim Kosovë, mi po kemi bërë një analizë tregut, dhe pastaj në vitin 2014 dhe në vitin 2015 në fillim, kemi hapur publikun, në nëndë shkurt, ku gjatë vitit par kemi pasë rrëth 284 participant, në për kurset të ndryshme, në për trenimet të ndryshme, dhe rrëth 45 antarë vjetorë cilë kanë viju, jenë artë individ, prej orës 9 më njës, dhe orës 9 më amjes, gjdo dit, dhe kanë punu në projektet atyneve me teknologi të reja që veç ne i posedojmë brenda hapsirës tonë. Pse është pa si e nevojshme dhe të pikrish në Gjakov të hapët, të filloj aktivitetin kjo organizat? Pytje shumë e mirë. Ideja për hapjen një hapsirë tilë, të Lloyd Makerspace, më lerëni të ceki që është hapsira parë, jo vëtëm Kosovë, mirë po në Balkan e Lloyd tilë, ku teknologikisht me kapacitetet që i ka është shumë avancune dhe në relacion me Makerspace atyre që e në përbot. Mirë po ideja për hapjen e kësaj hapsirë në Gjakov është që ta decentralizojmë pak fokusin për Prishtinës, edhe pse nuk ka asgjë gabim nga Prishtina, mirë po t'i hapjen një mundësi tjetër dhe pjesës tjetër të Kosovës, do më thonë jo vëtë në për qytetin e Gjakovës, mi u po këtu po flasë edhe për PEN, për Prizrenin, që të rinë të kenë mundësi të edukohen teknologi të reja, të kanë mundësi ku të ashprejnë talentin e vetë dhe të ndërtojnë diçka me dur të veta. Në kuadër të Bone Vet, funksionojnë edhe projekte tjera. Sa projekte dheri më tash i keni në kuadër Bone Vet? Me numër nuk i di, sepse më bënë vetë se cili antarë që bot pjesë, ose cili individ kemi edhe grupe që realizojnë projekte, mirë po është një hapsirë cila është modularë të quaj në atësens, ku i ka disa klasë duke fillu prej mekanikës, prej dizajnit ingjinerik, dhome SCAD-CAM, ose hapsirë SCAD-CAM, hapsirë fmive, është hapsirë 3D printit, hapsirë elektronikës, edhe shumë hapsirë tjera, ku ndërtojnë projekte të ndryshme. Prej ma specifikëve që të mundër mu përmend që ka janë realizu më brenda një viti e gjysëm të ashtë më bënë vetë, është prodhimi ose ndërtimi një 3D printeri prej zeros, dhe më thonë me materiale që mu imi gjetë në Kosovë, me teknologi që mu imi nëzirë prej pajisjeve të vjetra, dhe më thonë është bërë një reciklim dhe kemi ndërtu jo një po 3D printer tjerë brenda hapsirës, ku vlenë cekën që 12 vjeqarë, 10 vjeqarë pojnojnë ndërtimin aty në pajisjeve. Pastaj kemi edhe pajisje të ndryshme që janë CNC makineri të ndryshme, do më thonë që prejnë, që gravojnë, edhe këto e në krenë dërtu në prej antarëve të Bone Vetit, dhe edhe shumë projekte tjera që mendoj brenda vitit pare, jo vetëm mendoj, po fakt është që kemi mbërimi marë dy çmime internacionale në fushën e teknologjisë për fëmi, në garat prej Little Bits që organizohen botnore, dhe si vjetë kemi mbëri po ashtu që ti marën dy çmimet, çmimin kryesor dhe çmimin e dytë, në ICT Awards në Shqipëri, që është në bajt këtë vit, në kategorin yllin në ngritit, dhe më thonë në pjesën e fëmive. Që është një hapsin që ka projekte të bolshme, prandaj po thëmë edhe që nuk mundemi më ngjesh, sepse vetëm gjatë ditës realizohen 2-3 projekte, kështu që kemi individ që realizohen projekte në vazhdimësi, edhe ato ose i përditsojnë me një rritë reja, dhe po thëmë kryeme verzionet të ndryshme, ose vazhdojnë edhe i mendojnë se qysh mundën mi kriju një biznis për mes aty një ideve.
Cilat mosha ka target kë bonë vetë që ti përshi? Po, fokusi jonë është prej moshës 6-7 vjeqare, na më shaka themi dhe 108, kështu që është apën për paka shumë për gjithë. Mirë po, fokusin kryesor, ta themi, është të kurset kryesore, kemi trajnimet kryesore, e kemi të adresuara për fëmijë për momentin. Edhe pse kemi edhe tritur, kemi trajnimet që me makineri CNC, ku pikrisht tani për momentin që po flasim jemi duke bashkëpunuar edhe me shoqatën e drujtë në Kosovë, ku jemi duke përgatit staf, domethënë individ që janë papunësuar, duke i adresuar për nevojat e tregut. Mirë po, fokusin tonë kemi kryesisht në klasë, në trajnimet, me projektet me fëmijë. Po, sa i përket trajnimeve, si bëhen pjesë këta antarë, si mund bësh pjesë e boneve të këtyre projekteve? Një pytje shumë e mirë. Kjo është një pytje zakonshme, edhe për të bërë pjesë e bone vetit, vetëm duhet a kënë dëshirën edhe vullnetin për më bërë pjesë e bone vetit, do më thonë nuk kemi në i kriterë. Në bone vetë nuk ka kampion, në themi është gjdo ditë, mirë po gjdo person që ka dëshirën më u zhvillu, e gjdo print që do nëmi pa fëmine vetë në ditë matë mira, që do nëmi pa të arritë diqka, të mësu diqka tre. Do më thonë jo vëtë mu limitu në sistemin arsimor klasik, mundët marë mu bo pjesë e bëne vetit, ka programët të ndryshme, të larbishme, do më thonë nuk i fokusohim vetëm, nuk i kemi një fokus ose në 3D print, ose në teknologi, ose në elektronik, ose në programim, ose diqka tjetër, po ka është një spektrë shumë i gjanë i trajnimeve që i ofrojmë, edhe ka mundësi që se cili mi gjithë vetën e vetë brenda hapësirës. Ka mundësi që të bëhen pjesë e bëne vetë dhe ata që kanë do një ide, tre, ma ndryshë e sësa dhe i tash? Sigurisht, është hapësira pikrisht për personat që kanë ide, mirë po edhe për ata që nuk kanë ide, ofrohet një ambient stimulus që i motivon ata mi shprej, ose marrë deri te ide kreative, mirë po sigurisht që është një pjesë ose një hapësirë ku kemi fokusin që ata persona që kanë ide vetëm të bënë pjesë, sepse kanë qasin teknologi shumë të avancune për realizimin atë në ideve, do më thonë edhe në ardhin në prototipeve të parë. Po sa zgjasin këto trajnime? Trajnimet i kemi kryesisht 30-35 orë, do më thonë, tani në periudhën e dimrit që veç kemi fillu, koha ka fillu muftof, e kemi ngushtu në një muj, mirë po zakonisht kurset i kemi 6 javore, kurset më të avancune që kemi për tritun janë dhe në 2 muj, 3 muj ditë, dhe këto pastaj shkojnë modulet të ndryshme, moduli parë, moduli 2, moduli 3. Çfarë përfitojnë pjesë marësit, përveç njohurive që marrin aty, normalisht që janë shumë të rëndësishme? Po, përveç njohurive që, ta them, është pjesa kryesore, ku na kemi fokusin që, sidomos gjeneratët të rejat përparojnë Kosovë në detim, që mundemi më shty pak edhe me pjesën e përëndimit, fitojnë një pjesë shumë mirë se kanë qasin teknologi, që është diçka shumë e mangët edhe, sidomos jo vetëm individ në Kosovë, mirë po edhe në Balkanë, edhe në Evropë, nuk kanë qasje drejt për drejt e në makineri të avancune për prodhim, për zhvillimin e prototipeve apo ku ta dijona, dhe kanë qasje, do më thonë, që ti identifikojnë edhe partnerët e vetë, individ me cilët kryojnë grupe edhe pse jo mund kryojnë edhe start-upet të ndryshme që mund të nësjelin dhe të bizneset të reja inovative në Kosovë. Ti kujtojnë pak edhe njëherë paka shumë i përmende bashkëpunimet që këni bone vetë me aktivitetet e tjera ose si të për zrukëthtar ose këto loj bashkëpunime me cilët tjerë këni bashkëpunime përveç këtyne? Është relevante që të cekit se hapësira ku zhvillon aktivitetet e bone vetit, pasi që jemi organizat jo fetim prurëse, kemi pas një pëlqim ose një ofrim, një ndime shumë të madhe prej komunës Gjakovës, që në ka dhuru një hapësin rrëth 700 metra katërorësh, edhe në këtë ras me momentin e shkëmbimit ose lidhjes kontratës për bashkëpunim, kemi ofru edhe ndime në tonë që të bashkëpunoj me shkollat, ku kryesisht me shkollat e Gjakovës jo ofrojmë ndimes, jo ofrojmë orë të praktikës që nuk mund të i realizojnë në hapësirat e tyre, vinë në bënë vetë, i zhvillojnë eksperimentet të ndryshme, kryin orët praktikës që i kanë. Mirë po përveç kësaj, momentalisht ose prej muqët ato që ka kemi bona si staf i bone vetit, si organizat, është që e kemi njës një pilot projekt jashtë të hapsirës tonë, ku hapsirën e fëmive që kemi në brenda bone vetit e kemi dërgume një shkollë publike, e cilë është pa pagesë, dhe jemi duke i trajnu se duke i përcjellë fëmijët në ato klasë të reja inovative, ku
fëmijët e moshës 8 vjeçar, 9 vjeçar, 10 vjeçar fillojnë të mësojnë programim, fillojnë të mësojnë elektronik, fillojnë të mësojnë elektronik. Dhe këtu e kemi pa, domethënë është një bashkëpunim shumë i mirë që kemi me shkollat e Gjakovës, pastaj kemi me kompani të ndryshme. Për momentin ose nëse mundem sot mi jap një pre-event se çka do të ndodh për shkak ditën e nesme, është Titan do ta ndryshojmë edhe një kontratë me partnerin me Ipcon, cila po na mbështet me një projekt që kemi transformimin e një makine të zakonshme që është me derivate e djegshme në një makine elektrike. Edhe një grupi që po zhvillon domethënë këtë projekt janë moshatarëse, janë fëmijët që janë të moshës prej 12 vjeçare deri në 18, është një grup prej 6 vjetave dhe kemi bashkëpunime të tjera po ashtu edhe më shumë organizata të tjera. Kemi bashkëpunim me ambasadën amerikane, ambasadën norvegjeze, ambasadën zvicrane, turke, e plot aktorë tjerë. Po sa i përket pjesëmarrësve në këtë trajnim, është me pagesë pjesëmarrja në këtë trajnim? Pjesëmarrja në këtë trajnim është me pagesë. Ideja për pagesës ose mbledhjeve të fondeve brenda hapësirës tonë është që të krijohet një model i ripërtërishëm i cili mundet të mbajë vetveten dhe hapësira të tjera të replikohen qendra të tjera të Kosovës ku në momentin kur ne edhe i propozojmë qendrave të tjera, qyteteve të tjera, atëherë ta replikojmë një model i cili nuk ka nevojë të vazhdueshme për investime, mirë po është një model që mund ta mbanë veten dhe për këtë arsye kemi filluar edhe më kurse, mirë po pagesat janë minimale, paguhen vetëm shpenzimet për profesor dhe shpenzimet operacionale që janë ujërime këto gjëra të tjera. Po, sa i përket profesorëve, do të thotë është stafi që ndryshëm apo mirët për një projekt të caktuar? Po, bëhet për zgjedhje atyre. Bënë vetë ndodhë në dy paralele. Stafi i brendshëm, i cili është statik, ta quaj ashtu, i cili miret gjatë gjithë kohës me këta individ, jemi 4 deri në 5 veta, do më thonë 4 veta jemi fix, tash jemi edhe 5 në kemi marë për fillimit vitit tjetër. Mirë po pjesa mentorve, trajnimeve, do më thonë bas kërkesës, numri rritet zakonisht deri në 15-20 veta, shkojmë, ku mundohemi gjithë profesorët matë mirë të lëmive të ndryshme, në teknologi, apo qëfar do klasë që japim na, që me mujtë mi mësu generatat rejos, apo ata individ që kanë kërkesa specifike në qëfar do lëmije. Për shemblë që fësë nuk kemi pas raste që mi gjetë një kuadro caktum për mi ligjeru klasë tona, jemi shku edhe kemi kontakte për shemblë si me Universitetin Hamk, që është në Finland, dhe kemi pru staf prej Hamkut, prej Finlandës, në bënë vetë, ku kemi trajnu se kemi majtë kurset të ndryshme për fëmijët edhe për tritunit në këtë qendër. Po sa i përket për fëmijët, aktivitetet, çfarë lloj aktivitetesh zhvillohen? Do thotë ndryshon pak prej atyre moshave tritura, normalisht se ndryshon. Po, normalisht, po. Po në çfarë forme ofroni? Pasi që është pak një fush, pak, si të themi, pak ma e ndërlikume për trit, ta kuptojnë për një mosh ma të rej. O, shumë e vërtet, është në i brenda hapësirës bënë vetë, për ndryshë është makerspace i dytë në botë, i cili përqafon pjesën e fëmijëve, sepse ideja themelore se klasike makerspace është që të ofronë hapësirë vetëm për triton që kanë hobi, ose hobisat që mundën me kriju diçka dhe kompanitë të ndryshme. Por na kemi pa të arsyeshme që të fillojnë për gjeneratave të reja, sepse atë mundën me pa ndryshime edhe matë madhë. Dhe brenda hapësirës tonë kemi një hapësirë e cila është e izoluna, është e veçantë, vetëm për fëmi, ku aktivitetet cilat organizohen aty, do më thonë njën parametrat e sigurisë janë shumë të naltë, mentorimi është, do më thonë, i domosdoshëm edhe ka ma shumë se një mentor në klasë specifike ku i kemi, edhe aktivitetet që realizohen brenda bënë vetit janë aktivitetet kontrolune, mirë po jo të caktune se qka duhet më bo, mirë po janë të kontrolune për individve që më pas një rrjedhshmëri sa më atë mirë edhe më siguru një ambjent shumë të mirë edhe implementimi i projekteve që bëhet të bërë vetë për fëmijët me qeni knatëshëm, me qeni inovativ, me qeni, dhe më thunë, punën që bëhet, apo mësimet që marën mësë me qeni klasike, ku jipet një dëtyr shkollor, mirë po ata që ka dojnë, zhvillojnë edhe kreativitetin e kthejnë realitet duke i përdor elementet të ndryshme, pajisjet të ndryshme që i kemi brenda hapësirës. Deri tash aktivitetet që kanë qenë për fëmijë, cila nga aktivitetet është dashur të përsëritet, të vazhdohet me përsëritjen me aktivitetit të njëjtë për shkak krahasisë që kanë pasur fëmijët, po ashtu edhe suksesit atij aktiviteti? Pyetje shumë e mirë. Aktivitetet që kanë kërku përsëritje apo klasë janë gjitha,
Nuk e kemi pas asë një rast deri me sot, ku një klasë nuk ka pas nevoj, do më thonë, është shu. Kemi klasë fillojnë prej Little Beats-it, që është, do më thonë, fillimin teknologji, ose ku fmitë veç fillojnë prek elementet të ndryshme, fillojnë mi zbatua të konceptet që imsojnë në shkollë fizikën, kimin, edhe mi pa në realitet, se që farë ndikimi kanë që shfunksionojnë, pastaj vazhdojnë me robotikë, është programimi, është dizajnimi, 3D printimi, mekanika, këto gjëra tjetër, më thonë që janë si module, mirë po janë shkallë, që një, jo mundësojnë atë në më zhvillu që ato karakteristika që ato aftësi, e dytë është, ju lejojnë atë në një spektër pak ma të gjanë që më zgjedhë, në që fëse ju pëlqenë, për shamëllë 3D printimi, atër vazhdojnë 3D printim, që fëse pëlqenë i fush tjetër, atër vazhdojnë në atë fushën tjetër. Mirë po në kemi pas dhe i mësot nëj anomali ku është ndasht mi ndërprejnë e kusë edhe mi fillu me diçka tjetër. Për ndryshë, jemi duke i hapë kusë treja gjdo djetë të ma shumë. Po sa i përket, mu më bani për shtypje shumë robotika. Po. Fëmit, do të që dvezhlit, kanë edhe ato herojt e tyre, filmat vizatimor, robotikën, kanë arritë të ndërtojnë, të kryojnë një robot? Herojt kryesorë, në që se mund të atësek është në bënë vetë, ose në fëmit që ne i pranojnë bënë vetë, janë Transformers, ku për mes teknologjive që kemi, si Lego Mindstorms, Bobo Kita, Lego është Little Bits, Arduino, i ndërtojnë robotë të ndryshëm, do më thonë, dhe i ndërtojnë ata herojt që ata i adhurojnë, ta që i ashtu. Mirë po, përveç ndëtimit të aty në herojve, qëka është të rëndësishme, jo vetëm për fëmijët, mirë po, në tansi për gjithë pjesëmarrës që vinë në banë vetë, është që njërit mos t'jenë vetëm njërit cilat mbesin, do më thonë, me përfundimin e klasëve, po ato njërit vazhdojnë ku me përfundimin e gjdo klasën, me përfundimin e gjdo kusi, fëmit, i kemi prej moshës 6-8, që ceka ma jetë, dhe në moshën 18, prezentojnë para prindve, prezentojnë para miqve, para familjes, ku organizojnë një ditë veçantë, me përfundim gjdo klasë, dhe ata kanë mundësi përveç që mi të regu aftësitë se qka kanë mësu brenda klasës, edhe punojmë në ta që si të prezentojnë. Nuk kemi pas dhe i sot asë një grupë ose asë një punim individual, do më thonë, kretë punimit i kemi grupore, për ndryshet qka është shumë e veçantë në bënë vetë, është që me fillimin ose me hapin e apsires, klasë i kemi dediku ose kemi formu regulorën e cila nuk parashë participim ma ndryshë se 50-50%, do më thonë 50% vajzë dhe 50% djemë. Do më thonë, në se cilën klasë, sidomos të mive, do më thonë prej moshës 6-8, dhe moshën 18, e kemi një regulorë që nuk kemi klasë ku participimi është 6 djemë ose 4 vajzë, ose 6 vajzë a 4 djemë. Do më thonë, gjithmonë është 50-50. Barazi gjinore, këta jemi mundu mi arritë edhe jemi mundu mi bindë edhe printë, edhe nuk është diçka që ndodhë vetëm Kosovë mirë, po teknologjia shijet dishtë si një fush që është ma shumë ju adresot djemëve. Mirë, po nuk është të vërtet, edhe na këto kemi mujtë mi arritë edhe mi bindë edhe print që me participimin ose me prurin e vajzëve në klasë, jo vëdhem që ato munden ose kanë kapacitet, një i cikur djemë, mirë po munden mi zhvillu edhe aftësi tjera në shkollë, tash po flasë edhe për vajzët edhe për djemë, ku për mes teknologjisë munden më bo matë mirë edhe në lanë tjera që i kanë në shkollat publike. Po, saj përket këtyre punimeve, të them punime tash këto që kanë marë pjesë në këto kurse, ka pas dëri tash ndo një ekspozit? Ekspozitat e ceka dhe maherët që janë më përfundim gjdo kursi, gjdo i trainimi, projekte që janë matë veçanta, dhe më thonë që nuk janë të zakonshme, ato edhe vetëm i rujmë, dhe më thonë edhe i ekspozojmë, në bërë vetë veç mundën më gjetë për shemëll ata 3D printerat që janë të kryun për i fëmijëve të bërë vetit, është e ndërtume edhe një CNC, ka skulpturat të ndryshme që janë punune me laser, edhe punime shumë tjera që janë ndërtu brenda apsirës, ku metën si ekspozit, mirë po ideja e onë nuk është që të kryohet ekspozita zakonshme, ku vizitor që vinë vetëm i shojnë, po mundën mi marë dhe mi përdorë. Dhe më thonë, ideja brenda apsirës është që mos tjetë një institucion i ngurt, mos tjetë një institucion ku vetëm zhvillohet diçka edhe thojmë që shka kemi bo,
Po, edhe ata individeri që vinë, mundën mi përdorë, mundën mi prekë, mundën mi qëmontu, mundën mi montu, edhe mundën mi zhvillu, dhe më thonë, njëri i treja përsoj për këtë teknologjisë, apo qëfar do fushë që kemi brenda hapsirës. Keni ndonjë plan për të ardhmen, përveç shtetën se do të nënshkruni me EPCO-n bashkëpunim, keni ndonjë plan për ndonjë aktivitet të rritash, po, planet e Bonovet? Planet e Bonovetit është që të zgjerohet, do më thonë, me përfundimin e projektit në një shkollë që kemi në Gjakov, shkolla Kalmendri Zvanoli, është që një vitin tjetër të shohim rezultatet si ka shku, edhe implementimi dhe bashkërasht me institucionet tjera dhe të hapëmi, edhe më thonë, shkolla tjera në rajonin Gjakovës. Mirë po, projektet vazhdojnë, vazhdojnë punimi e makines elektrike, ku në qershor vitit tjetër do të lansojmë, edhe më thonë, prototipin ose produktin e pari cili funksionan, edhe ka projektet cilat janë vazhdimësi edhe ekzekutohen me kalimin e kohës. Kështu që... Edhe do të filloj aktivitetin edhe në vendet tjera, më po, ideja ose qëllimi kryesor i Bonovetit është që mos mbetet edhe në Gjakovë, sepse është përqafu shumë mirë prej publikut, prej qytetarëve jo vetëm Gjakovës, mirë po edhe të rajonit, Dugaxhinit, ku kemi pas kërkesa ndoshta ka pas individ që nërë edhe për Prishtinës në Gjakovë, mi vio kurset, edhe kemi pas shumë të arsyshme që të hapë e qendrave tila në qytetet tjera të Kosovës, e kryoj një ekosistem në ndërmarzve të ri, të makers, në ndërtuzve të ri, cilët kanë mundësi me komuniku me qendra tjera, kështu që qëllimi unë është që tapëmi edhe në qendrat tjera të Kosovës, jo vetëm në ato të mëdhaja, si kur Prishtina apo Opea, mirë po tapëmi edhe në qytetet më të vogla, përfitojnë edhe tri tjerë. Unë juroj shumë suksese që ishe pjesë e programit mëngjesit, edhe që na sjellë gjitha këto informacione për Bonë Vet. Po ashtu punë juroj punë të mbarë, se jeni duke bëni punë shumë të shkëlqyeshme. Shumë faleminderit, faleminderit për ftesën. Kurse, shikues të nderuar, ne ndalemi te teknologjia, deri tash bisedu me musafirin në studio për teknologjinë dhe shikojmë të rejat lajmet nga teknologjia.